Mbikëqyrja dhe monitorimi i zbatimit të kontratës koncesionare për projektimin, ndërtimin dhe mirëmbajtjen e portit të integruar në Triport Vlorë pritet të kushtojë rreth 68 milion lekë. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka hapur tenderin për kontraktimin e një inxhinieri të pavarur që do ofrojë ekspertizë në të gjitha fushat e koncesionit pa përjashtim. Sipas dokumenteve të tenderit, do duhet që çdo aspekt i ecurisë së koncesionit të nënshtrohet certifikimit në bazë të sistemeve të cilësisë dhe auditimit të rezultateve. Kontrata e partneritetit publik-privat për portin e Triportit u miratua nga qeveria në maj të vitit të kaluar, ndërkohë që zbatimi i saj do t'i kushtojë buxhetit të shtetit 59.29 milion euro pa TVSH. Kontrata ka një kozgjatje 10 vjeçare, ndërsa referuar tabelës të pagesave nga autoriteti kontraktor, që është Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, disbursimi nga buxheti i shtetit do të nisë në vitin e 4 të kontratës. Teksa çdo vit konsorsiumit koncesionar do t'i paguhet vlera prej 8.47 milion euro. Porti integruar në Triport Vlorë po ndërtohet në portin ekzistues të peshkimit të këtij qyteti, që quhet Triport. Ai ishte i ndarë në dy pjesë, ku në pjesën e brendshme ofronte kapacitete për shërbimin e anijeve të peshkimit, ndërkohë që pjesa e jashtme ishte hapësirë e fituar për ndërtimin e një dallkthyesi. Në zbatim të vendimit të Këshillit Kombëtar të Territorit, në këtë port do të transferohen nga Porti Vlorës dhe dy shërbime të tjera, të cilat janë transporti ndërkombëtar i pasagjerëve dhe automjeteve dhe transporti kombëtar ndërkombëtar i mallrave.